Ka nisur java në ndikimin e motit të ftohtë nga masat e ftohta polare, të cilat kanë përfshirë të gjithë vendet e rajonit, duke bërë që temperaturat ulta sot dhe nesër të jenë edhe 2 ditët më të ftohta të këtij episodi. Pritet që minimalja të zbresë në -15 gradë Celsius në zonat banuara në qytetet e zonave valore, ndërkohë në fshatra temperatura është edhe më ulët se sa -15, -17, -18, ku vlerat më të ulta do jenë kryesisht në zonat verilindore përgjatë shtrirjes që nga Kuksi, Hasi, Bulqiza, Krajina e Martaneshit edhe Librazhdi. Për sa i përket ulëtërsirës perëndimore, pritet temperatura shumë të ulta, dita e marrë do të shënojë -8 gradë, kryesisht në qarkun Elbasan, Berat, ndërkohë Tirana pritet të jetë në vlerën -5 gradë. Pra shikohet një tërheqje e kësaj vale ditën e mërkurë, duke bërë që deri në fund javës të riafrohemi në temperaturat më tipike të janarit, duke bërë që ulëtërsira perëndimore të kalojë në vlera pozitive dhe zonat malore të jenë më shumë se -5 gradë. Për sa i përket motit, moti do jetë i kthjellët, nuk parashikohet që të ketë rreshje paktën deri ditën e premte, ku do të kemi rishfaqje të rreshjeve të dëborës kryesisht në zonat malore. Ndërkohë një situatë problematike paraqitet për vendet e rajonit, konkretisht Kosova është ndikuar nga kjo masë e ftohtë duke regjistruar temperatura ekstremisht të ulta ku vlerat janë -15 gradë dhe në fakt edhe vlerat e mesditës janë rreth vlerës -5 apo -6 duke bërë 24 orëshin kryesisht me vlerat dhe temperatura shumë të ulta dhe problematike në Republikën e Kosovës kanë qenë edhe ngricat e theksuara. Parashikohet që Kosova të jetë në ndikimin e kësaj mase të ftohtë të paktën deri ditën e premte ku do të ketë edhe tërheqje dhe rikthim të vlerave më tipike dhe më normale për Kosovën. Rreshjet do jenë shumë pak të pranishme dhe kryesisht në flokë dobore dhe zonat veriore dhe verilindore. Ashtu edhe Maqedonia e Veriut është në ndikimin e të ftohtit polar duke regjistruar temperatura shumë të ulta ku termometri zbret në -14 gradë dhe vlerat maksimale regjistrojnë më shumë se -3-4. Kjo situatë pritet të jetë paktën deri ditën e njëjtë ku ka një tërheqje të kësaj vale duke regjistruar vlerat disi më normale për sa i përket muajit në të cilën ndodhemi. Moti do jetë kryesisht i kthjellët, brancirat do jenë të pranishme dhe rreshjet do të jenë në sasi shumë të pakta dhe kryesisht ditën e njëjtë dhe ditën e premte. Erë ftohtë verilindore i cila dhe të pranishme në fakt për Shqipërinë, Kosovën dhe në Maqedoninë e Veriut do të duhet që orët e mbrëmjes të ndjehen shumë më të ftohta krahasuar me vlerat të cilat regjistrohen. Lajmi më i shpejtë në celularin tënd.